Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka marrë pjesë në ceremonitë festive të organizuara me rastin e antarësimit të Kroacisë në Bashkimin Evropian. Në këto ceremoni merrnin pjesë kryerët e shteteve dhe kryeministrat e vendeve të rajonit, si dhe të vendeve antare të Bashkimit Evropian. Po ashtu ishin të pranishëm edhe përfaqësuesit më të lartë të BE-s. I thirrur në cilësinë e kryeministrit të zgjedhur, kreu i PS-s mori urimet për fitoren e zgjedhjeve parlamentare nga të gjithë të pranishmit. Po ashtu Edi Rama pati mundësinë të zhvillonte disa takime pune mjaft të rëndësishme me zëvendës ndihmë sekretarin Amerikan të shtetit Filip Riker, me komisionerin për zgjerim Stefan Fylle, me kryeministrin Slovak Robert Fico dhe zëvendës kryeministrin e njëherësh ministrin e jashtëm të Slovakis, Miroslav Lajçak, me zëvendës kryeministrin e njëkohësisht ministër për çështjet e BE-s të Danimarkës, Nikolaj Vamen, me ministrin e punëve të jashtme të Suedis Carl Bildt, si dhe me kryeministrin e Kosovës Hashim Thaçi. Kreu i Partisë Socialiste Rama ka pasur mundësinë të takohet dhe të bisedojë edhe me liderët të tjerë europian që morën pjesë në këto festime. Në të gjitha takimet e zhvilluara ka mbizotruar fryma e bashkëpunimit reciprok dhe interesit vazhdueshëm të këtyre vendeve për hapat që do të ndjekë Shqipëria në rrugën e saj të pakthyeshme drejt integrimit europian.